Falenderoj për këtë fitore plebishitare për opozitën, por edhe për këtë votim të jashtëzakonshëm që ka ndodhur sot për Lëvizjen Socialiste për Integrim. Jam i bindur edhe nga të dhënat tona dhe nga të gjitha vlerësimet e pavarura se Alianca për Shqipërinë Evropiane ka tashmë në kuti të paktën 80 mandate, dhe njëkohësisht se Lëvizja Socialiste për Integrim ka në kuti aktualisht 15 deri në 20 mandate. Fitoria e opozitës ka qenë e ditur prej të gjithëve, edhe suksesi i LSI-s ka qenë i qartë për të gjithë. E rëndësishme është tani procesi të vijojë normalisht, të gjithë komisionerët tanë, të gjithë numërusit tanë, të bëhen pjesë, si që kanë qënë që nga fillimi i ditës sotme, i një procesi i cili në nderonë si një vënd europian.